can fly. U kthye në personin më të preferuar, miqtë e Lisit habisin kur tregojnë arsyen e fortë pse u fut në Big Brother. Elvis Myrta, gazetari kronikës së Zez, ishte ndoshta më pak i njohuri në startin e këtij edicioni të tretë të Big Brother. Megjithatë, sapo vuri këmbën në shtëpi, u kujdes që batutat e autoironia e tij të mbahen mend. Se si ka ndikuar futja Elvisit në Big Brother të rutina kolegëve të tij, e tregon kolegu i tij Fatjon Gjinaj, i cili ndan shumë kujtime rreth tij dhe tregon arsyen pse mori pjesë në Big Brother teksa u shpreh. Erdi në zyrë më kërkoj edhe mua drejtori, si kishte takuar kur më parë Lisin, thjesht nga njohje në base të përbashta e dhja që ekzistonte. Drejtori më tha do jetë kolegu yt nga gjyqësori dhe prokuroria. Unë buloja policinë, s'më ngjithi, ishte autokritik, si që të regua në hyrjen e ti në Big Brother. E në kod të shmendur asi këto ku për gjithçka dyshohet më tepër në lëmin ton gazetarest, autokritika e ti duke hipokrizi dhe sinqerisht kafën e pare kom konsumuar me të vetëm për shkak të mirësjelljes, por më pas nisa të shikoj veten time me pengesat mjaft në rrugën që sa po kisha njësur me brylle pa barazi me ritash. Por pas asaj bisede çdo ditë që fali Zotit takoheshim dilnim bashkë nga redaksia pas pune, sepse në rrugën e kishim deri në gjysmën bashkë. Kolegu tregoi edhe peripecitë që Elvisi kaloi viteve të fundit me sëmundjen e babait dhe vështirësitë ekonomike teksa tha, flinte në këmbë pranë teatrit. Një pjesë e mirë e jona e patëm përjetuar atë situatë, sepse Lisi si ishte më i mëparshmi, ishte i pa gjum, i pa shpresë, i hallakatur, natyrisht gjithçka kishte dhe kosto financiare. Aty e kam njohur ende më mirë kur ngjita shkallët për të shkuar në dhomën ku ishte jati, një krenari e jashtëzakonshme se i dërë për t'u adhuruar si djalë. Fatjon, do gjakt çdo ditë, shumë ju gjendën pranë në ato momente ku shumica popull e populli s'ka që të bëja, nuk i ofron shumë zgjedhje alternativa për popullin kur ke nevojë, gjithsesi zemra e popullit të shpëtimi popullit, ato fjalë që Lisi ka prekur, ti preke ti bashkoj sot, sepse sot s'kemi parë gjë akoma, kur ato zemra të bukura shqiptare shpërqafojnë këtë karakter e fenomen, sepse ai është i aftë si ta. Lisi e kaloi atë situatë dhe ndoshta më tepër se ka që i takon në ti të rëfej, a i kishte nevojë për një shkunje dhe qëlloi në shenjë, dyrë që i qëndronin mbyllur në një rrotari të zakonshëm në këtë vend që s'bën kurrë preokupimi këtë shtyllë, ai vendosi t'i shkelmoj. I këpirdu një moralist të pamoralshëm dy bëj puçin dhe i moralshëm do të dalun në fund. Përfundoi kolegu për arsye në futjes në Big Brother.